Ulja vlerës e euros e rritja vazhdueshme e çmimeve në vendin ton po pakson shporten e qytetarëve. Para se të niste lufta në Ukrainë dhe të ndodhte pandemia, qytetarët thonë se me 50 euro kanë arritur të blejnë të gjitha ushqimet bazike për një muaj, ndërsa tash po detyrohen që të blejnë ushqime çdo ditë nga pak. Veti tete antarja, çdo ditë veç për gjona elementare minimumi 30 euro shkut. Po ka qenë më ndryshe, se tash është rajtuqen për çdo gjona. Kjo është shumë shqetësuese, në fakt sepse nëse e merë për shembull para një viti ose dy, me 100 euro, sot po ato produkte duhet ndiku 150 euro mi marrë të njëtat produkte, a fërsisht ashtu. Edhe kjo shumë shqetësuese sepse nuk kemi edhe një shenjë që shihet në fund tunelit që do të ketë zbritje. Për kundrazi kemi edhe paralajmërim dhe që do të ketë prapë se prapë ngritje edhe shumë shqetësuese. Si pas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, për muajnë qëshor inflacioni u rrit për 1.4%, krahasuar me muajnë maj. Me këtë rritje, norma vjetore inflacionit ka rritur në rreth 14%, ndërsa indeksi çmimeve për qëshor pësoj rritje prej 1.9%. Kosova si ekonomi e hapur, pjesën matë madhe të kërkesave të konsumit të ekonomive shtëpjakën, po dhe me gjë, e mbulon nga importi jashtëm. Qoftë ajo drejt për drejt si produkte finale, gjithashtu edhe si lëndë të partë të cilat pastaj procesohen dhe përpunohen në Kosovë. Dhe pa dyshim që kjo lëvizje çmimeve nga jashtë, importuar bashkë me produktet, do të ketë efekte dhe ka efekte, siç po shihen edhe në inflacionin e Kosovës. Situata s'pak shpresëdhënëse nuk japi njohës të ekonomisë. Ata parashikojnë ulje të mëtejme të vlerës e euros dhe rritje enorme të çmimeve të produkteve bazike. Duhet të them se Kosova është përballur me ngritje të çmimeve të disa produkteve bazike, të produkteve ushqimore, kur dihet se edhe ashtu në nivel të jetë të ulë të pagave, të hyrave, ushqimi ka pjesëmarrje të jetë të lartë. Ka edhe të ngritja e çmimit të naftës, tani po paralajmërohet çmimet të reja, tani paralajmërohet fillimi i vitit të ri shkollor, ku sigurisht do të kemi do të ballafaqohemi me çmimet të blerjes së librave për nxënësit tonë dhe të pajimeve, dhe si do që të jetë kjo të tregon për një prospektet negativ social për ekonominë e Kosovës. Për muajnë qëshor, rritjen më të madhe të çmimeve e kishin karburantët, vaji ushqimor, produktet e qumshtit, të përcjella nga pemët, sheqernat, pijet alkoolike, pastaj mishi, buka e të tjerë. Gjendje më të vështirë ekonomike për qytetarët rrezikon të sjellë dhe ulja e remitencave dhe zbritja shpenzimeve të mërgimtarve gjatë qëndrimit në vendlindje.